festat e vajzat konkuruan fillimisht solo dhe ne menduam së bashku me Jurin që ti bënim grup. Grup do të vinë shumë të fuqishme, do të jenë fokus. Unë jam Floriana. Unë jam Lorna. Unë jam Letja. Unë jam Vojsava. Unë jam Vanfia. Kënga që do interpretojmë në live show-n e parë është një këngë death e cila i përshtat nga karakterit të vokalit ton, me shpresën që në këtë live show të parë të hapim rrugën që të përkojmë në finale. Për grupin Focus, asgjë nuk është e pamendur. A janë vazhdimisht në kërkim dhe unë mendoj që do të funksionojë një grup gjatë edhe mbas X-Factor. Sakrifica nuk ka qenë të përmarës, se ne përfaqësojmë qytetet të ndryshme të Shqipëris dhe me këtë gjë shpresojmë shumë që të rrisim sa më shumë audiencë shqiptare. Din ta plotësojnë njëra tjetrën mjaft bukur, besoj se në natën e parë do të shkëlqejnë. Po presim me padurim të dalim në skenë. Kaq e thjesht dhe pesë shqiptarë në një mendje bashk nuk është kaq e thjesht gjithashtu. Si është kimia midis jush, si punoni ju të pesta? Jemi pak të emocionuar, por mund të konsiderojmë se pesë elementë kimik që kur hym në bashkëvepër me njëra tjetrën ne jemi japim për bërë të çmuara. Si uroj të ketë ardhur tek ju kjo tani. Ne jemi grupi që ka formuar X Factor. Alban, ti si mendon? Reaksioni kimik, provon atë që duhet? 1 2 1 2. Okej, okay, jo, të jesh grup siç e promovon edhe pak më parë shumë e vështirë. Në këtë rast është edhe një komponent më shumë, do të thotë një këngëtar më shumë jam 5 dhe të menaxhosh zërat është shumë e vështirë dhe është një punë kolosale që bëhet mbrapa për të arritur një sukses. Performanca ishte e mirë, sidomos zgjidhja në refrene, gjetja e harmonive ishte shumë e mirë, ndoshta shumë e fuqishme për mendimin tim, duhet pak më lehtë të kishte qenë në shërbim të njëri tjetrit, si më thënë.
ato lulet ndoshta ishin pak të tepërta. Mua pëlqen shumë kënga, kënga shumë e bukur dhe ka qenë një zgjedhje shumë e mirë. Duke marrë parasysh që ky grup është formuar në X Factor dhe sa pak kohë ka pasur që të punojë së bashku, mendoj që mund të ketë ecuri dhe ngritje. Kemi dashur në fillim të quajmë The Map, harta, sepse kemi bashkuar këtu Gjirokastrën, Shkodrën, Gjirokastrën, Durrësin dhe Kuçovën. Si të dukën fokus sonte, Juliana? Për mua vajzat sot ishin absolutisht të shkëlqyera, performancë vokale shumë e mirë, harmoni të harmonizuara me njëra tjetrën shumë mirë. Unë nuk di ç'të them tjetër përveç se bravo, bravo. Ishit shumë mirë. Unë jam gjithmonë në pozitën mashtirë, se normalisht Albani, Juliana janë para me dhe... Po qa duhet të dhe i Pandi atë? Pandi është mentori të tyre. Prandaj bën humor të Pandi? Prandaj zë skëmë, i themi gjitha ne, teorikisht. Jo, unë... Edhe unë jam shumë pozitive ndaj kësaj performance. Nuk e di cila nga ju mbani zërin poshtë, që do të ketë pak më shumë kujdes për mendimin tim, ndoshta ishte, ndoshta nuk pata dëgjimin e duhur, po që në përgjithësi ishit shumë mirë, e di që shumë e vështirë, sepse jeni vetëm një grup që jeni 5, po kisha pas dëshirë të jeni më të komunikushme me njëra tjetrën, shikoni pak më shumë, të ndjeni më shumë njëra tjetrën, kjo është vetëm një këshillë e vogël, tjera gjithçka ishin shumë mirë. Pandi ishin të fokusuara siç duhet, fokusat e kategorisë tënde? Ato kanë qenë të shkëlqyera, me siguri kolegët nuk i kanë dëgjuar mirë. Se këtu në fakt dëgjimi është perfekt. Nuk e di se jo. Si do të zgjidhet që dy pikat gjeografike, Gjirokastra dhe Shkodra, të afrohen që ky grup të ekzistojë sa më gjatë. Unë kam një bravo të personalizuar. Bravo Lorna, bravo Ledja, bravo Floriana, bravo Evanthia, bravo Vojsava. Votoni grupi Focus Club i tyre është Lorna X14. X14, mos e kurseni mesazhet, 4 qytete së bashku, jepini tani, bëjni që fokus të rikthehen për sëri javën e kaluar, don't let them go, mos e lini që të largohen, natë të mirë vajza dhe miru të akoshin dhe momenti eliminimit. Jo natë të mirë për fare. Kemi mbetur me dy konkurentët e fundit, njëri përket skuadrës Julianës dhe tjetëri skuadrës Albanit. Tani do t'jenë vajzat e fundit në kategorinë tënde është Sheila, nga Tirana. Jetoj në Tiranë, pranë qytetit studentit, jetoj me dy prindrit e mi, vllajën dhe hallën. Mendoj se kam vokalin, talentin, aftësitë e duhura për të marrë pjesë në një audicion si X Factor. Sheila është një këngëtare që ka një vokal shumë të mirë, jep shumë në interpretimin e këngës, që mendoj se është pika e saj e fortë. Kërcen, interpreton, qesh, lëviz, shikon kamerën. Shpresoj shumë që të punoj nga ana vokale dhe të rritet gjithmonë edhe më shumë nga ana vokale, që të arrij të njëjtën siguri dhe nga ana vokale. Mund të jetë me vërtet një artiste gati për të bërë hapa edhe më të rëndësishëm. Like a house of cards, one blow for caving in. Do you ever feel already buried deep? 6 feet under ground, but no one seems to hear a thing. Do you know that there's still a chance for you? If there was fucking you, you just gotta ignite the light and let.
e pa përmbajtur në skenë duke si kishe akumuluar shumë energji dhe mezi priste të ashpërtheje. Firework, ashtu si shqua dhe vetë këngë, ashtë presë të pritur nga publiku si një fishek zjarë e bukur, shpërthyjo se me shumë gjyra. Alban! Një këngë shumë e vështirë, besoj një sfit kjo për natyren e Shejlës. Ndoshta edhe një zgjedhje këshu, një rezik, si me thënë, sepse Shejla është më për gjëra R&B, ku ka lule, ku ka thyrje. Kjo është një këngë e Katy Perry, janë gjithmonë drejt dhe të fuqishme. Ka qenë shumë më mirë në prova, kjo si ja heqë absolutisht bukurin kësaj performance, ishte shumë e mirë, duke më parasysh që kishte edhe koreografi dhe kërcim dhe lëvizje të vazhdueshme. Mendoj që ishte një sfidë që e kalove me sukses dhe shpresoj të rikthehesh me një këngë a la Jessie J. Vesa! Ja. Kështë të thonë Jessie. Jessie J. Shejla është nga ato këngëtare që e ka përballu më së miri skenën, është familiarizu më së shpejti nga gjithë konkurentët tjerë, din përballet me kameran, me gjitha. Gjithmonë kam pas dyshim pak te notat lartë që Shejla edhe ka pas disa pasaksi intonative. Edhe unë pajtoj me Albanin që kishte qenë më mirë në prova, po që unë thjesht sot përgëzoj shumë sepse është nata parë dhe këto performanca juve që Shejlës, po gjithë konkurrentëve kanë qenë aq të mira për natën e parë, saqë është edhe kot bëhet ndonjë vërejtje e vogël. Vetëm shtem bravo. Pandi. Ndoshta këtë radhë se dëgjova unë mirë, po disa gabime intonative ishin. Përveç kësaj, jo, kështu aparenca është shumë interesante si një dhuratë e Krishtlindjes me këtë fjongën, po unë sinqerisht Shejla do të preferoja me ato flokët me rica kështu. Të jemi sinqertë. Juliana, pungritë në këmbë. Jam e bindur. Absolutisht që po, sepse unë besoj që X-Factor kërkon pikërisht ato që sapo bëri Shejla tani. Do të thotë, performancë të mirë, një këngë që i ri shumë mirë personit që do ta këndoj, pra në këtë rast Shejlës. Një vajzë kaq e bukur si Shejla që qëndron aty në skenë. Unë nuk di çfarë të shoj tjetër sepse që të kesh faktorin X do të kesh pikërisht ato që sapo thash. Prandaj për mua Shejla jo vetëm që e ka faktorin X, po jam e bindur që publiku do ta votojë sot. 15 për Shejlën, votojni Shejlën, votojni X, 15, merrni celularët, janë ndër konkurentët e fundit në gari, penalizon pak ky fakt, por nga gjitha të dhënat statistikore, piku i mesazheve arrihet në kohën që artisti performon, kështu që kjo është koha Shejlës, jepeni votat në qofsa jo i meriton, sukses e Shejla! Ju kujtoj të gjithë filmin Ove Settimane Mezzo, është ajo skena e nxehtë ku Mickey Rourke dhe Kim Basinger dëgjojnë ti të gjitha mund të zhveshësh, po vetëm kapelen lërë mbi kokë. Një këngë shumë provokative, You Can Leave Your Head On, do të vi nga Kristo. So jetoj në Fier, jetoj me prindit e mi dhe dy motrat. Familje ime ka qenë shtypsa më e madhe për të marrë pjesë në këtë program. Është një këngë që do vokal, do energji, po mi gjitha do performancë. Live i parë, mendoj se është një nga më të vështirët. Ne vim direkt nga vilat, gjithse cili prej nesh, për deri sa ka rritë deri këtu është mirë. Jam në mua në final. Rrëve. Jam e bindur që duke punuar akoma dhe më shumë Kristo do tjetë vërtet në natën e parë do tjetë shumë. Me zyvatë, Kristo duhet punoj shumë në paracitjen e ti skenike, që më ndoj se është një dopsi e ti, po që me kalimin e kohës do të mund të dhe ta regulaj. Baby, take out your clothes.
aty, kush janë? Ky djali këtu, së bashku me Amarildon, që sa po konkuroj, kanë ardhur në 5 minutat e fundit të mbylljes të audicionit përfundimtar. Dhe të dy, pikërisht në këto 5 minutat e fundit, patin fatin që të bëjnë këtë rrugë të gjatë dhe të vinë këtu në finale. Kështu që keni bërë gjën më të mirë, që po jetoni këtë ëndër, Kristo ti vetë si jetove ishe i fundit i kësaj mbrëmjesishme në kjo finale X-Factorit me ty. Okej, ka qenë një sfidë tepër e madhe për mua që të këndoj një këngë të tillë, të kënduar nga një artist të tillë, siç është Joe Cocker, është unik. Shpresoj që të paktën t'ja kem arritur. Lej. Juliana, ja arriti? Absolutisht që po. Kristo bëre një mbyllje perfekte të kësaj mbrëmjeje. Sikur se filloi shumë bukur, u mbyll vërtet shumë bukur. Joe Cocker është një këngëtar vërtet unik ashtu siç the ti, me një vokal të veçantë. Por më beso që ti sot solle vërtet një performancë mjaft të bukur të kësaj kënge. Besa. Unë Kristo, si kanë thënë, jashta konkurent vetëm i, Kristo është, e thunë ju një fjallë të mirë në Shqipëri, debulesa ime, sepse në Kristën e pëlqej jashtë zakon e shumë, dhe unë ngella gojë hapur edhe sy hapur që duke parë në këto ekranet e mëdha, ki qenë, them, shumë i mirë është pak për mu, sonte, ki qenë i mrekullushëm. Më pëlqeve shumë. Pandi, qëfar efekt i bëri Kristo? Jo, unë nuk e di pse a i ka ardhur 5 minutat e fundit. Kishte nëjë dyshim për suksesin e X-Factor, apo erdhën me vones furgonat e fjerit? Jo, për pak dhe në la treni në stacion. Ah, okej. Okay. Furgona. Kristo, i dhe një zgjidhje shumë të mirë këngës. Bravo. Faleminderit për këtë performancë. E ka akoma problemin me fugonat, by the way. Vin me vones. Kristo është një vokal i pa kontestueshëm. Është... Kristo është... Vokali ti është... Ashiqare, si i thonë. Dhe... Në një mënyrë apo në tjetërën do t'i duhet Shqipëris, sepse ai modifikohet, adaptohet, këndon çdo rrym, lart, poshtë, let, ëmbël, fuqishëm, qjerë, rock, çdo gjë. Dhe... është me vërtet fat dhe për mua që kam mundësi të punoj me të dhe kam shumë të lehtë punoj me të nga ana vokale. Po punojmë shumë dhe nga ana e interpretimit dhe ka arritur nivele të papara duke marrë parasysh që është nata e parë. Mendoj që do shkoj shumë larg. X16 për Kriston, ta votoj fieri veçanërisht qyteti origjinës e tij që duhet jetë shumë i kënaqur që e ka patur përfaqësues në të 16-të finalistësh. Si Kristo, për të gjithë të tjerët një mesazh, kështu është jeta, si një tren shpejtësie, ikën treni dhe të lënë në stacion, prandaj kapeni momentin, rëmbeni momentin siç bëri ai dhe erdhi këtu. Fjerin e skemi ndërmend t'ju alëm të kthehet të djalë ta mbajmë këtu në Metropol, sepse të 16 finalistët do të jenë në menaxhimin e agjencisë Talent Management dhe do të kenë një të ardhmë pas X Factor. Kështu që ti do të rish këtu, do kemi koncert, do kemi punë, do kemi evente, do kemi shumë gjëra. Amarildo dhe Amarildo është nga Fieri. Janë dy çuna fierak që po nderojnë Fierin dhe po nderojnë edhe mua që jam nga Vlora. Sa jam shumë afër me Fierin. Ja propaganda e fundit për Kriston me kodin X16. Votoheni, votoheni. Sukses e Kristo, shihemi pas pak në momentin e eliminimit. Pas pak, dramë dhe emocion X-Factor. Njëri prej tyre do të kthehet në shtëpi. Mos mungoni. Publicitet. Kodet për kacet e votimit për secilin konkurent nga i pari deri tek 16-ti. I ndjekim edhe një herë së bashku. Filloj me konkurentin e parë. Ishin Classic Boys me kodin X1. 1-5-1-9-2 nga Kosova dhe 5-2-2-2-5 numrin që ose i votoni nga Shqipëria. Shkruani thjesht X1 në këto dy numra. Është vot e numëruar për Classic Boys. Angelo Mio. Angelo me kodin X2. Dërgoni mesazhet tuaj në qoftë ky është konkurrenti që ju pëlqeu. Angelo nga Tirana me kodin X2. X3 për Geraldin dhe Baby One More Time. Nga Shqipëria votohet në 5-2-2-2-5 dhe nga Kosova në 1-5-1-2. X3 për Geraldin, dërgoni vota tuaja në qoftë ju pëlqeu kjo performancë. Është Festina.
kodin X4. Festina nga Kosova, konkurentja e katërt në garën e mbrëmjes së sotme. Sabiana nga Shkodra, kodi X5. Dërgoni votën tuaj ende për pak momente dhe votat tuaja do të jenë sa vlefshme. Votimi nuk është mbyllur akoma. Jepni një vot për Amarildo nga Fieri me kodin X6. I've tried to go like I never knew you. I'm about to lose. Ja ku janë Red Roses, grupi i katër vajzave me kodin X7. Dërgon X7 në dy numrat që paraqiten në ekran. Votë numëruar për Red Roses. Në llogarinë e votave të Matildës, dërgoni thjesht X8 me SMS. First I was afraid, I was special by, kept thinking how I could live without you by my side. Shtoni një vot për Arianiti në qofë se ju pëlqeu Jar of Hearts. Është Arianiti nga Prishtina me kodin X9. Collecting your Jar of Hearts, tear me love apart, you got... Ja ku janë grupi X Trio e Elbasanit, që kënduan New Raise Me Up, kodi tyre X10. Janë momentet e fundit të kohës të vendosën në dispozicion të votave tuaja X11 për Jessica-n. Shkruani me SMS X11 nëse ju pëlqeu sobër. Është Liria. Liria nga Kosova që mbante kodin X12 sipas renditjes në mbrëmjen e sotme. Këto kode do të veten të pandryshuara për të gjitha netët në vazhdim të fazës së live show në X-Factor. Besa nga Tirana. X13. Shkruani me mesazh në këto dy numra telefoni që paraqiten për Shqipërinë dhe Kosovën. Jan Focus. Focus. Bajnë kodin X14. Dërgojnë me SMS këtë X14 në 5-2-2-2-5 dhe 1-5-1-9-2 përkacish nga Shqipëria dhe Kosova. Është Sheila nga Tirana me kodin X15. Konkurentja para fundit në mbrëmjen e sotme. Dhe konkurenti fundit që mbylli konkurimin për sonte ishte Kristo. Kristo nga Fieri me kodin e tij X16. Shkruani X16 dhe votoni për Kriston. Ndoqëm edhe njerë shkurt 16 performansat e mbrëmjes së sotme. Ju rikujtuam dhe kodet e tyre të votimit. Tani vëmendje dhe kujdes. Keni votuar dhe ju që jeni këtu në stall, ju bashkë të gjithëve me celularët në duar, ju falenderojmë që keni bashkëpunuar. Faleminderit të gjithë shikuesve që nuk kursyen mesazhet e tyre që në fund fundit janë një kosto e vogël, e pakonsiderueshme, por janë një kosto për secilin prej jush. Prandaj në këtë moment unë dua t'ju sqaroj që nuk duhet votoni më sepse çdo SMS juaj do të shkojë dëm dhe nuk do të numërohet sepse kujdes, linjat e votimit do të mbyllen tani. Kemi mbyllur zyrtarisht linjat. Dhe do të ftojmë në skenë teksa muat më sjellin rezultatin. 4 mentorët dhe 4 kategoritë e tyre. I mirpresim në skenë. Është Pandi dhe grupet.
23 vjeç. Është Albani dhe Djemt. Juliana dhe Vajzat. Duar trokite për të gjithë juve, një duar trokite këtu për 23 vjeçarët, Djemt, Vajzat dhe grupet. Mirë. Tani do të ketë vibracione tensioni në ajër. Ky është momenti së vërtetës. Kjo është betejë e vërtet muzikore. Unë kam rezultatin në duar tani. Dhe dua t'ju komunikoj lajmin konkurentëve. 14 prej tyre shpëtojnë, ndërsa 2 prej tyre kalojnë në sfidë dhe më pas juria vendos se cilin do të mbajë dhe se cilin do të dërgojë në shtëpi. Ju duhet t'i njihni më mirë dhe ne për traditë duhet të tregoheshim pritës me 16.000 miq të rinj të shqiptarëve që kanë ardhur sapo në shtëpinë e tyre të re. I morëm leje dhe anglisë dhe kompanisë mëmë sepse donim t'i shtonim rajit e zemrës suaj jo nga ethet e frikës e eliminimit, por nga emocionet e adrenalinës e gëzimit. Por Londra na tha, po, ju mundeni, në shtëpi nuk do të kthehet sonde asë njëri nga ju! Çfarë atmosfere këtu. Nuk e prisnin, ishte një surprizë. Automatikisht votat e kësaj mbrëmje do të numërohen në episodin në vazhdim. Ishte shumë pak për juve që t'ishit vetëm një natë. Impenjoni fort çuna dhe goza sepse java që vjen është betejë e vërtet muzikore. Faleminderit anglisë për mirëkuptimin dhe për këtë ide që është vlerë karakterizuese e shqiptarëve. Mikpritja. Kemi mbyllur me këtë surprizë natën e parë të X-Factor Albania, një program që shpresojmë të jetë pëlqyer nga publiku. Ne në fakt sonte kemi luajtur një muzikë të shkruar nga Simon Cowell që e ka bërë rrugën e vërtet të suksesit në të gjithë botën. Kemi qenë një orkestër që shpresoj ta kemi luajtur këtë muzikë, por një gjë është e sigurt, kemi patur një dirigjent të apasionuar deri në aventurë siç është Vera Grabocka. Nuk e dim nëse ka qenë një sukses. Kjo është pyetja. A ka qenë X-Factor një sukses? Në qoftë se po, ju do të na e konfirmoni këtë, nëse do të na ndiqni me të njëjtën kureshte që na keni ndjekur sonte në këtë natë premier të dielën ardhshme. Ne ju presim të gjithë javën që vjen në orën 21. Faleminderit që ishit me ne. Natën e mirë dhe miru takofshim.